Pipero drejt Italisë pas infektimit me Covid, kolegu e thumbon. Mjeku i njohur kardiolog Petrit Vargu ka thumbuar publikisht mjekun Pipero dhe të gjithë ata që pohuan me të madhe se në Shqipëri kurohesh shumë mirë nga Covid, me një postim në rrjetin social Facebook. Vargu u kërkon të gjithë atyre që të tregojnë të kujdesshëm me atë që i thon publikut, pasi pasojat e Covid kanë treguar se janë të panjohura dhe të pabesa. Postimi i plot i Vargut. Profesor Pipero pas ka shkuar në Itali për kurim, si ka mundësi? Kjo sëmundje kalon vetëm me disa vitamina, paracetamol dhe suplemente. Ku isni disa mjek të orientuar si që duhej që mjekimi i kësaj sëmundje të mos rëndon të ribursimin e sigurimeve shëndetësore. Mos disinformoni popullin, kjo është një sëmundje pa njohur dhe pa bes. Jo të gjithi kanë mundësit të kurohen jashtë, ku gjëndje rëndohet. Mesatarët e fakultetit mund të fshihen, por protokollet e mjekimit jo. Piperos i uroj shërim të shpejtë.